Avokati për fëmijët, një institucion që merret me mbrojtjen e të drejtave të tyre, duket se është konsideruar një mundësi mjaft e mirë për të luftuar fenomenin e abuzimit, shfrytëzimit apo edhe diskriminimit të fëmijëve. Në një konferencë rajonale mbi të drejtat e fëmijëve janë shkëmbyer eksperjenca me vendet e tjera, ku ngritja e një institucioni të tillë është parë si mjaft i rëndësishëm. Presidentja e Fondacionit Fëmijës Shqiptar, Liri Berisha, ka bërë apel për të luftuar diskriminimin sidomos ndaj fëmijëve që kanë probleme të karakterit shëndetësor apo social. Autizmi është një prej problemeve që turbullon një pjesë të fëmijëve tanë. Ndaj mendoj se thyrja e stigmës, jo vetëm për autizmin, por dhe për problemet e tjera shëndetësore, ndërmjet emancipimit dhe edukimit të shoqërisë, është hapi i parë drejt zgjidhjes së çdo shqetësimi e probleme që shfaqet përpara fëmijëve tanë. Angazhimet dhe nismat që mund të ndërmerren në këtë seminar do t'i japin përgjigje çështjeve të rëndësishme që lidhen me mbrojtjen dhe respektimin e të drejtave të fëmijëve. Dhe për herë të parë do të sillin dhe eksperiencën e vyer të institucionit të avokatit të fëmijëve si një mekanizëm që çon drejt zgjidhjes së këtyre problemeve. Ndërsa kryetaria e kuvendit Josefina Topalli ka kërkuar nga institucionet që të bashkëpunojnë për të ndihmuar çdo fëmijë që i shkelen të drejtat, duhet i bëhet thirrje ndërgjegjes së shoqërisë dhe çdo njeriu, u vijoi më tej Topalli, pasi nuk ka gjë më të rëndësishme se fëmijët. Ne jemi të gjithë këtu për të bërë thirrje ndërgjegjes së shoqërisë, çdo çënje njerëzore. Se s'ka gjë më të rëndësishme se dashuria për fëmijë, se s'ka gjë më të shëtë dhe më të shtrejtë se sa të bëjmë çdo gjë që ne mundemi për çdo fëmijë, kudo ku është, e në mënyrë të veçantë për ato fëmijë që s'kan fati, për të pas mamën, për të pas babain, për të pas dashurinë, për të pas ngrohtësinë, për të pas mundësinë, për të pas kushtet. Gjatë konferencës është diskutuar edhe ngritja e njësive të mbrojtjes së drejtave të fëmijëve në çdo bashki apo komunë. Aktualisht në të gjithë vendin ka vetëm 49 struktura të tilla, ndërkohë që në një pjesë të konsiderueshme të bashkive e komunave këto zyra ende nuk janë ngritur. Çdo njeri prej nesh duhet bëjë jo thjesht dhe vetëm detyrën si përfaqësues i institucionit që drejton, por për te i kësaj të tregojë ndjeshmërinë dhe përkushtimin qytetar për të mbrojtur dhe shpërtuar çdo jetë dhe të ardhmet të fëmijës në shembullin e të madhit Korçak. Në Shqipëri ekzistojnë sot më mijëra fëmijë që shfrytëzohen për punë nga motorëndomtat. Ky fenomen jo vetëm që nuk është zbutur, por ka ardhur drejt përkeqësimit vit pas viti.